Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju do të përgatis një recetë pogaçe. Por këtë recetë do t'ja përkushtoj një ndjekësit e kanalit tim, Muhamet Tërhiqës. Të përshëndes Muhamet, dhe këtë recetë do t'a gatuash origjinal siç e kam bërë unë dhe do t'a gatuash shumë shpejt dhe do të kenë plot shije. Të përshëndes dhe shumë faleminderit për ndjekjen që më bën në kanalin tim. Përbërësit që duhen për përgatitjen e kësaj recete janë 500 gram miell, 200 gram kos, 100 ml vaj, 200 gram djathë mozzarella, por ju mund të përdorni sipas dëshirë. Pra unë kam zgjedhur 200 gram sepse varet nga sasia që vën kulaçit brenda, 2 vezë, një paket pluhur për pjekje dhe pak krip. Pra bëjmë vrimën këtu tek mielli. Puna e parë. Tani do të bëjmë hedhëm vezën, pra 2 kokrat e vezë që them. Hedhëm vaj. Edhe hedhëm sasinë e kosit. Dhe i trazojmë. Tani pra, në momentin që janë bërë përbërësit në këtë formë, hedhim pak sasi kripe, sa marrë me 2 gishta pra, kaq. E përzim. Hedhim edhe pluhurin e pjekjes. Pluhurin e pjekjes mund ta hedhni edhe në fillim tek mielli, nuk prish punë. Domethënë para se të hedhim këta përbërës, e hedhni te mielli, përzini miellin, hedhni pluhurin e pjekjes ose tash nuk prish punë fare. Dhe vazhdojmë e i përzim avash avash. Tani vazhdojmë e përgatisim me dorë. Pra, nga mrena, siç më shikoni mua, dhe duke marrë me majët e gishtave mielin nga poshtë, jo nga sipër pra. Në qoftë se brumi ju del shumë i hollë pra, sepse varet edhe nga mielli, mund t'ja shtoni edhe një sasi mielli tjetër, por do ta shikoni. Dashur miqtë e mi, në qoftë se doni që brumin ta ngjeshni më mirë, mund ta vendosni te tavolina e gatimit, sepse këtu punoni më lehtë. Siç e shikoni, brumi është bërë shumë i butë, shumë i mirë. Tash bëjmë ndarjen e kuleçve. Ndarjen e kuleçve e ndajmë një herë brumin në dysh për ndjekësit që nuk kanë gatuar ndonjëherë. Sepse për të tjerë që mirën me gatime e din mirë. Pra shkojmë duke ndarë, për ta bërë në pjesë barabarta, shkojmë duke ndarë brumin kështu siç më shikoni mua. Masanaj prapë për gjysmë, derisa të arritni tek mosa që doni masinë e kulaçit, pra. Hedhim pak vaj, jo shumë, dhe hapim. Hapim kuleçin kështu, që t'japim një formë rrumullake. Pra, e hapni kulaçin në këtë masë. Nuk do ta hapni shumë, që ta bëni të hollë, sepse ju bie djathi në tokë dhe nuk piqet një lëshollan. Pra, do ta keni kujdes këtë pjesë. Sasia e djathit është kaq për kulaçin tonë. Ju mund të, në qoftë se bëni kulaçin më të madh, sasia e djathit do të jenë më e madhe. Mund t'i hedhni edhe më pak, është sipas dëshirës. Dhe bëjmë mbledhjen e kulaçit, kështu siç më shikoni mua, në mënyrë që djathi mozzarella mos të duket fare. Dhe e rrotulloni kështu me dorë, e shtypni pak në mënyrë që të marrin formën dhe vendosim këta ova. Kështu veprojmë për të gjithë kuleçt.
Pra e hapni kështu me dorë. Kështu me gishta e keni më kollaj. Kurse unë vetë e hapi kështu sepse e kam më të lehtë se jam mësuar. Edhe në djathin mozzarella në zemër të kulaçit, edhe bëni mbylljen e kulaçit kështu siç ju thash. Sepse është brumi shumë i butë dhe është shumë i bindur. Kështu, e shtypni pak me dorë edhe vendosim tek tava. Theva një vezë për ta lyer nga sipër kulaçin ose pogaçen dhe për t'ia hedhur farat e susamit sipër. Vazhdojmë nga puna, pra i lim të gjithë pogaçet, një dhe nga një. Tani vazhdojmë dhe i hedhim farat. Sasia farave ose sipas dëshire. Mund t'i hedhni shumë, mund t'i hedhni pak, nuk e që i bëjnë dëm, vetëm i japin shije. Pra të dashur miqtë e mia dhe pogaçja përfundoi. Do ta futim në furrë për ta pjekur në temperaturën 200 gradë për 25 minuta në furrën e parangrohur. Pra të dashur miqtë e mi, kjo është receta për sot. I dashur Muhamet të përshëndes dhe të uroj një ditë sa më të mirë dhe faleminderit shumë për sugjerimin që më bëre sot. Mos harroni të bëni subscribe të kanali im, shihemi së shpejti në video në radhës.